13 janë bërë bashkë në Mitrovicë për të nderuar një tjetër politikan të famshëm që nuk jeton më. Shkas është për vjetori pari vdekjes ish kryetarit të kësaj komune dhe kryeministrit të parë të Kosovës, Bajram Recepi. Kryetari aktual i komunës, Agim Bahtiri, gjeti fjalë të mëdha për Recepin. Tha se Indieri ka lënë gjurmë në histori. Gjithë Mitrovica në njëri të zjavshëm, njëri kultor, njëri teksik, njëri prim, njëri shumë pozitor, njëri që kalon në çdo vend ku ka shkuar, kalon gjurmë të rinë. Kryetari Kuvendit të Republikës, për edhe i PDK-s, Kadri Veseli, që kishte një thyerje të madhe me Recepin, pa kohë para vdekjes së këtij të fundit e radhitja të meseronjve të Mitrovicës. Mitrovica në shkruajtjen e pavarësisë, shtetit shqiptar, ka edhe shumë njerëz tjerë, ka i sa politikë, po krahas tyre, jam shumë i sigurt me përjetësinë e vetë, për arsye se vetën e ka pasë të përjetëshme, do tjetë edhe Bajram Recepi. Shefi qeveris tha se ai i cili e kishte mbajtur për herë të parë pozitën e kryeministrit, ishte njeri modest, por me vepra të mëdha. Bajrami prap, ka qenë njeri për të mashtu me qeve të zakonshme. Ta nuk e ka bo vetën me uvequ, pa më parasim që në do punë që e ka ty. Kolegët e profesionit të Recepit, që ishte kirurg, thanë se vdekja ti ka lënduar shumë. Qitrija kam qenë prap shkatimit, dhe tri herë ku pas ma letë se sa lojme për dekin e Bajramit. E krejt këto fjallë që u tha në Akademin për kujtimore për babajnë e saj, por edhe në rastet të tjera, nuk po lën familjen e ti të mërzitët. Vizita në shtëpë kemi pas prej bashkëpunëtorve të babit, prej bashkëpartijakëve, prej miqve të familjes, qënë edhe miqtë familjes tonë. Recepi ndërroi jetë vitin e kaluar, pas ulmeve që kishte në tru, a i shëndroj 3 muaj në gjendje kome.